balancuar dhe siç një të gjitha përpjekjet dhe progresin e bërë, shenjon me përpikmëri dhe piketat për hapat që duhen bërë mëtej, si dhe çështjet ku duhet përqendrohemi për t'i përmbushur plotësisht kushtet e anëtarësimit dhe në paraqitjen e përmbledhur të ambasadorit ishte shumë e qartë se cilat janë adresimet që duhen bërë në këtë fazë të re të procesit. Patjetër që ky proces është një proces që vazhdon, por cili do që dëshiron vërtet të kuptoj dhe të mësoj se ku ndodhet sot Shqipëria në të gjitha fushat, bën mirë ta lexoj këtë raport. Bën mirë ta lexoj këtë raport sepse askund tjetër nuk do të gjej një analizë më të përpikt dhe një panoramë më të vërtet të situatës aktuale të vendit. Lejoni që të ndaj vetëm disa nga momentet më kryesore të raportit. Spari drejtësia, përtej të gjitha polemikave të brendshme, raporti bën një vlerësim të lartë të zbatimit të reformës në drejtësi dhe thekson se kjo reformë ka quar në përmirësime të ndjeshme në funksionimin e drejtësisë në vend. Pa tjetër, që si që theksoj dhe ambasadori, ka pika të caktuara që duen adresuar dhe ka ende boshlloqe që duen mbushur. Me shumë të drejtë në këndvështrimin tim, Komisioni Europian përmes këti raporti vlerëson punën e SPAK-ut, e dëgjuat edhe nga ambasadorin për mbledhjen e tij, vazhdimësinë e rezultateve, avancimin mëtej në ndjekjen përmes hetimeve të theluara të rasteve komplekse të korrupsionit, përfshirë edhe ato në lidhje me profile të larta politike dhe zyrtare. Së dyti, ekonomia dhe rritja e mirëqenies. Raporti e rikonfirmon në vlerësimin e vetë edhe këtë vit vazhdimin e rritjes ekonomike të vendit dhe përgatitjen e mëtejshme të Shqipërisë për një ekonomi tregu funksionale në bazë të parimeve dhe të kushteve që garanton Bashkimi Evropian në çdo vend antar të tij. Rritja ekonomike ka qenë një rritje e fortë, thot raporti, siç është e vërteta, dhe po ashtu mbështetja e kësaj rritje në rritjen e turizmit dhe në investimet në rritje është një fakt. Nga ana tjetër, raporti vlerëson performancën e përmirësuar dukshëm fiskale të vendit, rënien e deficitit dhe uljen e mëtejshme të borxhit publik dhe nënvizon që sektori financiar i vendit është i qëndrueshëm. Së treti ka një pikë që une vlerësova të andaj veç në këtë paraqitje shumë përmbledhur, është progresi i mirë dhe afrimi më shumë drejt kritereve për antarësim Bashkimit Evropian në fushën e energjisë, që është një fushë kritike me një karakter strategjik gjithmonë më të theksuar edhe për vetë kushtet e sotme globale dhe të Europës, për afrimin me tregun e energjisë dhe standardet e Bashkimit Evropian dhe në fushën e certifikimit operatorëve për katës.
vazhdimi i punës dhe rritja e investimeve në energji, por edhe mbështetja ndaj qytetarëve dhe biznesit, si dhe ambicia për të bërë një vend eksportues neto i energjisë brenda kësaj dekade dhe pjesë e tregut evropian të energjisë janë element shumë të rëndësishëm që pasqyrojnë eksaktësisht transformimin epokal që ne kemi bërë dhe po vazhdojmë të bëjmë në sektorin e energjisë. Skadrët i digitalizimi, Shqipëria është një lider në rajon në digitalizim dhe gjithë procesi i transformimit të shërbimeve publike është një proces që na ka vendosur në një bazë shumë mirë për të bërë edhe zhvillime të mëtejshme. Dhe së fundmi, po jo për nga rëndësia, e theksoj edhe ambasadori, politika jashme dhe sigurisë e Shqipërisë që vlerësohet me notat më maksimale. Nuk dua të zgjatem më tutje dhe e përsëris kush flet për Bashkimin Evropian, kush flet për integrimin Evropian, kush del në për ekrane apo merr penën për mes tastierës, kompjuterit për të shkruar për këtë proces, bën mirë të lexoj këtë raport, sepse është një bazë e pazëvendësueshme të dhënash për të folur gjëra që bëjnë sens kur flasim për procesin e antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Raporti është publik, kushdo mund ta lexojë, mund ta vlerësojë, mund ta inspektojë, mund ta përdorë. Dhe siç e thash në fillim, duhet ta përsërisë, është pasqyra më e detajuar, më e imët, më besnike e realitetit të zhvillimeve në vend në 12 muajt e fundit. Të gjithë të tjerët shkruajnë, japin opinione, mbledhin perceptime, bëjnë konkluzione, por janë shumë larg profesionalizmit dhe objektivitetit të raportit të Komisionit Evropian. Dhe për këtë arsye, Europa, Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian janë bekimi më i madh për një vend si Shqipëria, që përndryshe do ta kishte të pamundur të bënte shtetin që po bën dhe të bëj pjesë e një familje me vlera, me standarde dhe me kritere funksionimi që nuk i gjen askund tjetër në botë. Faleminderit për raportin, faleminderit për vlerësimin, faleminderit për kritikat, faleminderit për detyrat. Ne jemi